Përshëndetje, mirë se erdhat në It's My Life-in materi me super, super, super analistat dhe me analistin e super, super analistave me temat të ndryshme e këtë ditë jemi duke i re temat e It's My Home. Në këto tema, çdo banor që tash përshën shpin, po kemi mësafir për të balafaqu dhe për të analizu analistat ton, super, super, super analistat dhe pas të që analizat e super analistave ton, ti analizon super, super analisti analistave. E dini që parë mbram ka dalë për shtëpis banori fundit i cili e hupi finalen, i cili me votat e publikut ka dalë prej It's My Home, e sot e kemi këtu Klevis Çapja. Përshëndetje. Përshëndetje, Valon. Si t'jen në misionin të dhe me këta super analista? Si po ndihesh sot, është dita parë që po jeton jashtë It's My Home-it mas 108 ditë. Po tjetër kam gjithë jashtë, po tjetër lashtë, po tjetër gjitha. A ish, kesh ndryshu bota, ish pak ma ndryshë ajo? Pak ma ndryshë. A ishim rrit njështë, a ishim plaka? Ca ishim rritë, ca ishim plaka? A i në gjovë, se dikon, dikon, a? Ka ndru, se anë, ta pinë gjithë, sa mi e din? Sa mi e din? Sa me atë? Pëli lojës? Pëli. Që shik leve, se e mirë? Ta të fajnë. A i mirë, qa o banë? Shumë mirë jam, me pytja ki. Falim derit, stilir. Pytja ki për të. Pytja ki për Levisin. Për sponin. Sponin, lo do nuk shkute mjek. Për të shumë. A për mlera hatë? Valoj. Pse valen? Qërë se kartonat dverë s'kom vesh një limon të japë. Tash, dy limona, një përtakal e ki. Fil del jashtë. Për të e pranoj, valen. Mirë. Moshtë. Në tranoj, në shmea një mund. Kjeve, pa ti, po... Kleves, a dënë më të abone pytje qëtash? Po, po e ta bën pytje, pa tjetër. Pra ndaj jam tu që të pysin dhe publiku të gjoj versionet e mija, vërtet. Deshta për spori herë më të abone pytje, e që pak? A të pallim? Valen, a panol qëton? Valen, s'folim. Ja e qësë jashton. Po, qëtër e lirë. Ja e qësë ndryshe, se jo... Qyshëm që? Po, jo, e jenë arma ja... Qyshte me nëndit qason e ty? Ej! Lutem. Po më kërsnë. E di që e të bo provokime për me marrë vëmendje, po... Jo, valoj, po e qesë jashtë. Jo, kryshe e qesë, ju se jere në kalune. Po më kërsnë. A dhujem. Lutem, trego pa kulturë dhe dukot. A më ja, ja nisa më tutë. Lutem, trego kulturë dhe dukot. Mu e dhune me të qitë jashtë. Jo, njerë ja ku më folë, dytë njerë se folë edhe qesë në rëshë. Ju se jere në porë. Jam të tutje. Okej, okay, Valen, hotri jetë nolë. Ma mirë nalë ma te se... Po, qa me bo, po shi që sëmë për... Ju lutem analistat që jërë dhe një mikrofonin, më zvi aty unë mja marë se më snëjë. Shem luta, dhe rinë, lej arani. Qa pe lopë. O, balë ma o burë! Lej me se për nërë vërë. Koj, koj, koj! Sko ka mirë këtë një. Ja, ja, sështë. I ka thonë dikush atje pi fansave, valla, për në nërë vërë samitin. Më kanë thonë që ja ke palu. Ti i palu një vetë, që drejto mirë se i palu? I pe glatë jam, jo i palut. Folë, Samet. A? Jo, jo, thashe bide. A, Aston Villa. Përshëndes Albionin se përshështë pomja e bukur shumë, respekt. A dhurim
apo na le me bë të paktën një emision ta dimë. Oh, Elizabeta III, çuçi paske bë kaçorela si makarona, okay. Te pips, asnjë zoti. Asnjë zoti. Ty dham se ma ka hik follow-in valën. Çka je kur ti? A komo si me fol për Klevjes Shopjen? Po ky kjo monologi. Po, deshta më e bën i pyetje vetë pa Klevjes Shopjes për fillim që a e nin fajtor veten? A e nin fajtor publikën, a e nin fajtor Fatmirin, për daljen tone. Pyetje shumë e vanë. Po. Askë. Kush është fajtori kryesor që ke dalë? Ti dhe loja jote? A ke ashtu? Po. Fatmiri, Fatmiri apo publiku? S'ka ditë më të kuptu. Vetja. Vetja. Po. Më thonë arsyton ti komplet normal. Fatmirin arsyton komplet që t'ka nominu. Normal se unë nuk kam qenë aktiv në shtëpi dhe kjo më ka qenë një ndër gjërat që më kanë penalizuar. Sa i përket për lojë, unë s'kam pas pikë në lojës. S'ke pas lojë? Kam qenë vetja. Vetja? Po, nuk e dija je vetja nëse thu, unë këtu nuk du shokë se këtu është lojë. Ndërsa në realitetin e përditshëm ke thonë që unë jam ndryshe tash, a je ndryshe jashtë asje apo je ke qenë vetja? Jam njëti person siç kam qenë brenda. Pak i turbullt po më duket në përgjigjet e ti. Ja mirë që pranan vetën që s'ka bo lojtë mirë, e vede. Pa. Që ata e bona qitë pytje onë. S'ka bo lojtë mirë po më nënë. Ose vetën pele fajtor pëse ka dorë. Unë po thotë s'ka bo lojtë mirë. Unë po thamë që s'ka bo lojtë mirë, për apërsi e po thotë vetja. A mo ti tu i unë po thamë se s'ka bo lojtë mirë. Mos tu i tha kjo se kjo sta s'ka bo lojtë mirë. A mo unë ja bona pytjen me kas edhe e pranejt vërtetën, unë po thamë që vetën për lese... A mo ti si tho, a ke bollojt keqe? Që me thonë kjo e kun bollojnë e keqe ose të mirë? A ke pytja mirë Klevjes që ta bunë? Pytja ke e mirë, po s'ke që ashtu që shpeqet të. Okej, pëse ka dorë po kjo atëherë? Pëse ke dorë Klevjes? Qka ta mërë menja të vetja që nuk... E thashe dhe pak u parë, ka qenë mos aktivizimi im shumë në disa rastën në shpe. Okej, Kishnik? Përshëndetje, Valen. Mjë më Roma, përshëndetje. Po dokër si djali ri. Je ka rren? Po e vrej një ndryshim të ti. Një kom prej flok? Bra. Një e kren? Kërës më më rama. E shumë bukë për dokë është. E di. Bona i gara. Samet, përshëndetje, Samet. Përshëndetje. Shumë serios sonte. A të ma palu edhe ti? Jo, jo, absolut. E pra, dhe që e palu, në apë që e valit. Për kundra zi respekt për Sametin, se shumë në fjallë, do fjallë me vend, po i ka. Shumë faleminderit. Për Klevisin, kemi shumë fjallë me folë. Klevisi ka qenë një djalë i mirë, ka qenë lojtari i mirë, ka qenë djalë agresiv, po thuj si krejt banorët. Mu, unë e kom qefë për me ditë raportin me shokin e tina, Benon. Okej. Që aty më interesën mas shumë të se qëshi kanë mi pas tash raportet, tash e mas. Që të pyti e kësha pas njerë për fillim edhe ma ndej tjerat kanë marrë në rrënë. Do më thonë gjirë si një shok i mirë jenës, po që këtu ka plasë dhe ka krisë gëgja shëshnia juj, që shko me vazhdua ja punë, të lutëm pak përgjigjet ma me detaje. E në ku ka arë në fillim në atë shpi, ka përmendë dhe më thonë gjënat pa vërtita për pjesën jetës time private, gjë që unë se të lërë njërë ju. Dhe përsa i takon raportit me mua me enën jashtë, nuk ka asë një punë me mua. Nuk vazhdon shëqërije me enën jashtë. Nuk do të vazhdon? Absolutisht. Përja? Sepse dikur shë shpif, nuk meriton të jetë shëqëri me mua. Kjo është realiteti. Nuk na vje mirë neve kur prishet një shëshni. Po në jem kesh na, fajtor. Mos më ljeni kesh. Një më roma. Në jo shëqëri nuk e qënë as jashtë edhe as brënda. Jetë të ja futë kotë. E di që në fillim, në fillim të e njësë të shumë. Më ka shumë ja di, më ka thënë edhe e në, prej një muaj, një muaj kishin që kishin një feshin, nuk ose kishin vite, një muaj. Kjo asë nuk e një enon dhe asë nuk e di se qëfar ka enon në bagajt dhe të mrapa. Vetëm një muaj para se të kushtë në shpi. Jam paracit si shok shumë të minu. Jo, jo, ka qenë loja enon, së unë i di historit, ka qenë loja enon së për të treguar gjë, si ku kishte vite që po e njifte qapen, po eno veç një muaj kishte që e njifte qapen. Ma nëse me një muaj këtë. E gjia, për me qitë pak kryp që të te kom të kleje se përshet. Nuk e di pëse, po për shkasin edhe komët. Që unë paka shumë këte informacion e di, se kam informacion 100% të sakt,
që vetë që muaj shoqëri. Amon, qëra, dy shok nuk mund mi prish loja se isha... Kishim pas qëtë me ditë prej Klevisa, është e vërtet. Po pra. Me kom për dy shok, unë isha prish me Egzonin, për shumë. Tja, se ki shok Egzonin, një një bo shok, vishë pratë të të majonë. Po le bo shfa shok jo, ajo 15 vjetë maj masë të ti shok në ta. Êshtë të vërtet ajo që thotë Klea, që një muaj pare kam njohë të enën, kur kam hi me ina. Po. Kini qenë shok ma herët? Veç një muaj për pare kam njohën personalisht atën. Unë kam njohë frethin e enës, tezën e enës që ka lokal afër shpistime dhe kina shku familjarisht dhe më thënë tezën, po jo personalisht një muaj kam që e kam njohë enën parë se me hi këtu. Unë e publikisht e përshëndes publikin pa? Se të kanë zërë të jashtë mbrën. Se? Publikisht. Shka u bota? Se nga ka shgënyu. Se? Nga ka shgënyu si kjo, si eno. Që jonë shok edhe shok në ngusht. Edhe për një mujdet e bot vetën që ka shok edhe nga kini shgënyu mrena. Se në ardhë këtë? E përshëndesin publikun me këtë rast? Ngoni shka po thotë? Pse me zhgënjy publikin me këtë rast ju? Pse me hi ju si dy shok në gusht? Edhe tash po del veç që një mujt dit i një njohë për para si me inic ma jonë. Po, edhe qka për një mujt dit nuk mundesh... O është i zhgënjy në publikit tash ti për juve? Nuk mundesh me... Tash ti kishe po prishën dy shok, ku që shëram tash rajt ma jonë edhe o prishën dy shok me zveti. Nuk mundesh me... Njeve përna me të pojë. Tash ti ju... Nga së pëdali mas në si një ekip që i bashkojmë njës, po që... Ju të me thonë nuk pasi këtë që është një hisë, që është një për kafe këtë. Që është të bibjetë, që është një... Krejt banur të këna ditë që janë shumë ngusht këta. Po mi, hajde ku kem rajt, po që se nkon pak pak shok, hajde s'ku kem kon shok të ngusht, shok të gjon një nkon. Dhe shpak, se kë vetë ka pranua të mrena, ka thonë që une këto s'një shoqni, kë e ka prish vetin, se ka prish as produksion, as kukosh. Unë kam thënë që shoqëria ka mëna. Shikoj me, nas... Shiko, me lojën e këtij të shumë mirë që ka thënë usnjë shok. Ky ka pas shumë të drejtë se ka pas shok në herë e nën që ta ket ti thot që un kam shok këtu brenda. Ky e ka pohu që un nuk kam shok. Pa çka që mashtrimet e enës vazhdoshit njëra pas tjetrës. Nuk kam shok mrena, nuk mbaj shok mrena ka thonë. Nuk kam shok brenda. Nuk kam. Në këtë rast këtu me kallxu realitetin ti se sa ke je shok me enën. Nuk kam shok mrena kam thonë. Nuk kam shok mrena. Po duhet me kallxu çto. E pse s'ke kallxu se me enën një vesh një muaj ditë jashtë. Po, sa. Që një vesh me të për një muaj ditë. Ka lidhje për ne se na kemi menduar që një rrit vaj. Po kjo është. Ju shumë shok ngushtë të bëjshit. Për një muaj ditë. Edhe ti shumë dëshprove për enës. Dhe mos ka i bonet të cigare enës. Absolutisht. Këtë ja fut cigare në sy, angoja, ku këtë ja fut? E ka merituar. Kush? Shumë mirë, ja ka se? Se e ka të pru edhe aj. Unë e di se shka e ki gajnezin ti me enën. Pi vjallin nëllë t'i kësoj për lejë. Te... Ja, po shka po thu ti është e vërtit kri. Po më vjen për kese... Gangsta, mo, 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 po më vjen për kese... Mund është ta fjallë të kësajna për enë, nuk marrë shumë bazë. Fjallë të kësajna me enë, nëse e kam pas një raport të aty me zveti, kështu që e ka dhe kjo ato të vetën, atë fjallin e vetë, ato pytjet e vetë, a mundet mi fulla, a mos i marrën e për bazë. Qa fulë kjo kundra enë, nëse dhe që së këtu, edhe që përja përmeni po, me enë. Po, këtu ki drejtë. Po ma mërë mene që është pakinati, kjo kur të folë për enën, rinesa dhe për adhurimin, nuk o bashkë me amartë fjallë bashkë për bazë, me gjithë se mundet me ditë dishka. Që po thotë që... Po thu enë maj mirë se kjo, a kjo maj mirë se enë? Kjo, që par enë? Se? Enë së senë. Personal. As enë, as kjo, as eq, as njone. As njone. Okej, Dan? O, nuk e di kjo që ka... Dan, gjute me mikrofon? Adhorim, rrë pak se ka rrën këto. Po, adhorim. O, po, në meme. Respekt. Rrës se ka rrën. Edhe, po mënoj që për Klevisin mja bo një pytje. Qka t'ka bo ty me dollë jasht It's My Home-it edhe sa po për e vrej mungesën e banorve mrena aty? Sa po e vrej mungesën e ty në do me ta? Tani për tani nuk është se po e vrej mungesën sepse sa po kam dollë. Po. Su që... Êshtë herë të lo? Êshtë herë të ra, me një mungesën. A i ka linë që lërgi një? Prapë se ndjenë atë mungesën. Jo. Jo, okej. Edhe pytjen tjetër që ta bona nëse kështë mujt me mu përgjigjë. Edhe njëherë të lutëm. Sfedena? Edhe njëherë të lutëm. Edhe njëherë me ta tregu, po. So, qa menon ti, për shama, personalisht ti që t'ka bo me dollë jashtë It's My Home-it? Cëli veprim ose diçka të përsaktum? Ama, më su përgjigjë, më thonë vetë vetë, ja.
Se e kuptum ato vede, po qatë ka bo, qka? Mos aktivizimi pi kuptojnë, po qka konkretisht? Një është ajo, dyta është që edhe kur aktivizosh dhe më thënë dalim nga vetja, shpesh herë kam dal. Tjetës se... Dishka ma konkretisht, po du me më tregu. Tjetës se nuk ka, me tregu. S'pedi, nuk pe marë si përgjigjet plot. Po dhe po mdu këtë qasit, së më kanë mungu shokë, së më kanë mungu Albion ti si shikuse dhe si... Po s'pëmban se... Sa kam dalë? Ja ti ki folja kërkosh. Balon për shëndetje. Për shëndetje. Klevis për shëndetje, Samet për shëndetje. Unë mendoj që Klevisi gjatë kohës që u kom brenda, mas pare ka do një shambull të mirë, një shambull djallit sjallëshëm, edhe një shambull djallit edukum, për këto të përgëzoj, se jes jelë shumë mirë. Amo, ta është është edhe koha që jenë ato arri drejtë finalës, edhe publiku është indom, ta është se cilë e kotë preferumin e vetë, edhe monët më konë që ta është e fundi dikujna nuk i ka pëlqy shumë, qëtësia që e ka posë Klevisi ose që su aktivizu shumë loj, edhe për që ato ka ndosht njerës që me po tjerë që e në konë ma shumë të aktivizum, me arrit në shtama naltë ose me arrit drejtë finalës, kështu që zdo me thonë që ka bo lojt keqë Klevisi, po ta është është fundi edhe mënaj që rrethi veç se ngushtohet, edhe bot loja sa ma e nëzit, edhe... E kënë nuk u koni nëzit për atë lojt nëzit? Ka fundi u kom pak më i qetë, su aktivizu shumë, sidomos kur dol kryme Albiosin nominim, u kon goti ta në kohën kështu si i shtongën, me thonë, me një mënyrë se ma. Po... Albios ju aktivizu shumë a shumë? A ju aktivizu shumë, a i prej ditës që ka dol nominim, dol i preti flokt, i preti vetla, në tonë anë të kon, ka këshirë po me kriju... Shumë e keni, na i ka një mu po, keni për mëndajt Albiosit? I ka një mu keni dhe fatë mire. Me thonë, janë aleata ta, dhe pse dolin si kundër shtarë? Po, nëmaj se Albiosi ka mujtë shumë, shumë sene, shumë gjona që i ka kriju, aty s'ka pas nevoj dhe heq mi kriju, të e dina ketë, po Albiosi ka qef me kriju gjona, po prej dzerës, veç që me po publiku show, edhe me pas njerë pëse me votu Albiosin, se e din që i vyn një njeri si Albiosi shpijes, se a i kryon dinamika, kryon sene, edhe mos me ndohet ku gjo aty në atë shpi. Ti, djallë, se pëta rrejane. Adhërin. No? Kja është më sporë të full për super analiste. Ullu mirë, jo, për analistin ki full, e lutem për banu. Analist shkurt. Nuk je... Jam të full si njere. Jo, shefi analistit kjo mone. Shefi analistit kjo mone. Shefi analistit kjo mone. Nuk mu më shkita. Allo, hup karriken e kërë që Samet. Më së nëzhej, se... Më së më bë film atë sa në duka unë të këtë. Ej, Samet. Shefi këti jam une, nuk jeti. Kjo është shefi. Vez do është ta me thonë, kur tullesh në atë karik, dhëtë me posë një minim personal, se jove në kalu me okonë në shtori dardit, se dardit kam suqa me full këtë. Edhe kisha thonë që dhëtë me posë menime, ja, ideja jo po e ka pranu, se dardit e ka pranu vetë. E dim nga publikisht kreqë që ti, publikisht e dim që ti, ti po menën, po kjo e po me mund me të aje kuptu. A do me bo pytja, a ta buna ditë një. Po edhe pytje du mi bo, po edhe do është ta me kalu që... Do është ta me t'kallu që na ketë po mënujnë atë që këta dy rejën në rrugës të po bojnë plonë. Okej, del fjole em nesër mas nesër. Pak në... Për Klevisin, kja është të thonë që Klevisi u konë djoli mirë, mrena, ka posë në urma etik, ka ditë më silë me njerës, thjesht e ka penalizu që së konë aktiv, edhe s'ka posë me këmë e botë debat konstruktiv. I ka mungu dikush me bot debat si vetja. Po ti sa ke qenë banor aty, a ki bo nëherë ti debat konstruktiv në ta? Kena bot debat konstruktiv. Kur? Kena, një rast kalzoma? Po kena full për shamut për muzik, ka kalzu qëfare zhondri pëlqen, që pëlqen, kena full shumë të imat ndryshme me të, që konë debat konstruktiv. Po këta është që si ka gjithë vetën të tjerë, që se ka gjithë vetën të pastër me full me ta që ashtët, për që ata është i penalizum edhe gjindet për bol në i vektur. Okej, okay, faleminderit për analizën tona, kina i pyetje për... Pyetja jam është që kënë e menon që kam e fitu edhe pse. Shehe, të është farë pyetje. Ku e menove këtë pyetje që sa dita? Në fjallë kretë që këmë qitë. Për të jardi që kjo pyetje në fund të misionit të bojmë gjatë? Po du më fillim. Aj, ja dhe, na dëshprove. Kënë e shëf fitus? Shof ty në fund. Dë. Hala si kam përcaktur mimi se kush mund tjetë. Është Klevis Qela dhe Fatmir Tuci. Klevis Qela dhe Fatmir Tuci. Që mbetin fund. A morra përgjigjen? Jo, së në i thashtë cilë e menën të që fitem pjantë në vëdëve, së dhe në përmenaj që është e sa ta dy. Po, kë, alo... Po, po, tem që shkojnë ata dy në fund,
Se kush fiton, ala se kam nda se kush mund tjetë. Se ka vejt ala. Kleves, au kon e meritume vota e publikut që t'kan zerë, si pas të je. Para Albiosit, edhe ka qenë edhe s'ka qenë. Edhe ka qenë edhe s'ka qenë. Që dy herë jam të doshtë, që dy herë jam të doshtë me marrë një përgjigje të plotë pejtë e. Jum ka du përgjigje të saktë. Nuk jam të tep. Jum ka të thëmë, au kon e meritu me vota e publikot që të kanë zerë jashtë. Nëse më nëshme më adhonë që të përgjigje mirë. Nëse s'dim vështujem kalëj, edhe është jo, okay. Po ta ja përgjigjen, po s'po më le me folë. Le njën me folë. Edhe ka qenë, edhe s'ka qenë. Ta shti dëmë ka të zupë sen. Po. Albiosi është ti përshëmën që i frënë shumë gjanave. Edhe debat palidhje i frënë kotë, mashtronë. Mërë nësi që kemë panë në shumë raste. Ndërsa unë jam tip që të them drejt për drejt atë që ka menoj. Nuk është se bëjmë basë shpine si që bon Albiosi, thashe theme dukesh, si senesh. Dukesh, dukesh. Që... Nuk e që s'dukesh. Kjo është po edhe nga njana dhe ka meritu medalë. Sepse ta bo më shumë lojë sa unë. Mi mbrëma Valon dhe njerë, falim deri për gëmin e fjallës. Për Klevisin tijet, më se kam të thënë në Prime që është jeti ku nushëm atjere tjere, nuk u gjëra. Unë veç një pyet i kisha për Klevisin që më kanë gatsmuar prej shumë javësh. Në një ndjerje sekret të tëndin, është përmëndu një menageri jotë. Mund të të nejë tërgosh pak të punën e menagerit, sepse është bërë bujë këj menageri jotë? Nuk ka qenë vaqë që kanë transmitu një si kanë mas interesit, se është menager ka qenë montazhiri i emisionit tim ku unë kam bërë emisionit tim në Elbasan. Menageri ti ki thonë është Emiliano? E ka kalzu Mira. Po ti ki thonë Emiliano është menageri? No, no, menageri rrjeteve sociale është gjithë tjetër. Po ti ja ki lënë telefonin Emilianos? Unë kur kam bisedu, jo, s'ka ja kam thonë Emiliano që është menageri... Atërë Emiliano për në pas ka deshifru gabirë? Kam thonë që Emiliano është menageri i Instagramit tim. Kur ka dalë, ti e dinë shumë mirë. Këtë sen, kurse kur kam folë me Mirën, ajo ka tërgu gabim. Sëpse unë i kam thonë që ka qenë montazhiri i emisionin tim. Oke. Ka që ka qenë? Më duket pak si palidhje... Qka ka për me qeshe, Danë dhe... Më duket pak si palidhje. Albiona? Kujo? Jeni tu diskutu në shka ti nza? Ka të nga dhe neve të keshëm që më ka qef në di ku me di shka jeni tu keshë. Jo, unë jem të keshë me këtar, Alesh. Se kjo? I ka ato fjallët ti nza që t'il shënë. Apo i duke që mi ka muim gjatë emisionit me nëzirë di shka? Apo nuk është sporti? Shumë pak i nuk është sporti? Shumë pak. Klevisi o ka rëndë qërë si mbrojtje, shumë o ka mbrojtë, se di pse. Se më mbrojtje pare. Ti shumë je të mbrojt i shka. Po, Valon, nuk ashtë të më të ditë. Duke ju parë ju analistat që nuk bo një fare pyetje, por një e qeshtë me njëri tjetë, në ajo është logike që aji nuk ka për të nëzirë asin që... Ja, pyetje bonë bërë, po së të marim përgjitje. Bonën, po kjo punë ju parë, qëtu asfore... Meremi me njëri tjetë, ne përgjitje me Klevisi. O, Kleo, e ke akuzu di shka ti mdu këtë mërëna se e kom. Për shka kini nuk është shumë tipi hapon edhe ka problem pak mu qelë, kështu që nuk është dishka e rejtë që pëse s'po qelët Klevisi, ose pëse s'po full hapon. Oke, mujna me bo pytje, po nësaj nuk e këta një përgjigje... Ka një herë rasti kër kemi mujt me nëzirë aty në shpe. Ta është kalzojnë që që nëzirë i përgjigje ti. A, së ta është ti. Që ta është njërë nëzirë. Pa blok. Sheba që që dëni me janë dzirë që si të ma vete mojshëm, a shpesh për mdukëm. Hes të është bojë ma betë në dy, knoshëm. Në një rezervë, asko. Ta shë a muj me full, kalë zërë në drejtën, ta. Pse e dalë? Jam dalë se kam rritu me dalë. Të mbi ka i mavë, plafi, s'ko ka numër jam. Se e kam rritu me dalë. As me qebe, s'pe nga kalë dëna? Vedes mja përgjë dhe një ardhën. S'kam rritu pëse e dalë. E kam rritu me dalë para Albiosi, se Albiosi ka bolë lojë, kurse unë nuk kam bolë. Ka që thjeshtë, ka që ma aktiv se sa, unë... A më herë të tho që votat, kur të aboni pytjen Doni, tho edhe ka qenë vendimi drejt, edhe s'ka qenë. Ta shpëthu që e ke meritu. E ku është ashtë arsyja që se ke meritu? Se pëthu që votat si në konë
Drejt, a tho 50 me 50. Po, i thash arsyet, sepse... I po, kam... ti thash po thu që e ku meritu me dol. Thash, a e ke meritu, as e ke meritu? Po, unë i thash se e kam... Luftet po thot që e kam meritu. I kam bote dyja krasimet. Kalzon aty... E kam meritu, kam thane dhe se kam meritu, e kuptam? I kam bote dyja krasimet. Po, si përfundim dole që e ke meritu. A na shto ndikimi? Bën më shumë show, se që në thamë, në unë e s'jam ti që bëj show. Po të shë këthuj tash mrenda në shpjellë i herë. A e kështë e bo lojën tjetër, apo me qëtë lojë që e kom vetë vetja? Asë një lojë. Asë një lojë. Si kësha qenë. Shka thu ti, a ma shumë për jetës ke njeri për para me lojë, apo me kom vetë vetja? Unë, se kam qenë vetë vetja, kam marit dhe i tuku jam. A, po këtu në ashtë ta ki mujtë marit edhe pse nuk t'ka nominu kërkurs se s'kan vetë. Ka herë do gjana harrohen në tavan. Nuk është problemi im që s'm kanë nominu të tjerët mu. Unë jam rregull me veten time. A ki pa do kur fryën thojnë që që të setë që i 10 vjetë e kom dhe me kërujnë. A i ka vesh vish vitin e parë ka harrohen tavan e gjonë mas 20 vjetë e thot që ku kërujnë. E që ashtu edhe do banor mesin ka ja pa bu ku gjoj harrojnë mi nominu edhe mesin që atë. Unë mënaj që... Ose se cëllë e këshyra ta matë forti për me nominu për me hekë. Unë mënaj që ka pas në ashtu edhe prej banorve që se ka nominu Klevisin se e kena po që kanë thonë kejtë se e Klevisi e ka rritin e forqë, edhe në ashtë ta dikush ka pas edhe frikë me qitë Klevisin me dikon tjetër nominim, se ka menu që del vetë. Aha, dhe me thonë një nujtë se ka menu që ka vota shumë. Po, ta shumë këtë dirë në veqë. Rethi, së mundet me luftu, një që ne e kemi thonë një rrëth familjar nuk mundet me luftu me një popull. Po me një popull jo, po këtu nuk jena na tash në finale. E deri në finale mundet me të një murete. Samet? Pej se këm po Klevisin pe fillim me tem fond, te i sokadolo koni njejti. Dhe ishta mi thonë që e pse nuk je interesu që shtove për Albiusin ka bolu luje dhe ka dollë fitus me vota e ti dule. Pse tash offer finales nuk i ke o bëzër pak më shumë më konë më aktiv? Që me mërejt pak të në tem finale, të në kam qenë shumë idealizum që gjatë gjithsej kohë. Nuk i kam pas vëmendjen fare aty. Ku se ke pas? Në shpejt, dhe më thanë. Në finale? Veç pak. Në finale, apo thu. Po kejtëve kush po dilni po thoni nuk kom sënu qmimin veç me i? A në të nga po budal, kush po ullën që të karri nga shka, shë për dokëm na? Kejt, budal për nga pojnë, kush po dilni po thoni ja po një mi me shiju, misi po, po dilni po dështoni. Kom i ndru karri ke një avën tjetër. Fol pak ma me, fol pak ma me vend, se nuk mund të bëjone... Unë kom një Klevisin edhe shumë hermrana që ka thonë se dhejnë finale kom e arrit. Pa? Tu plejt gjumë, ka thonë, po që së vrimë. Po, a më kom... Po, kryesuja që asë fjallë ka thonë, po s'ka pretendu asë njëherë me thonë që unë kom e fitu, sigurt. Ka thonë, dhejnë finale kom e arritë, po fitoren e fitoft ma i mirë. A, okej, rrinesë. Klevisit edhe Kleja që te ke kom hi me shiju. Pse s'po rrinë një muj, po edhe me dalë me thonë bëllë shiju, va? Po po pret një të ty që të publiki, po. Unë e kanë deklaruar dhe më përpara që synimi im ka qenë shkelja e këmbës aty. Po, e pse një muj, nuk ne ishe edhe me dorë, për shkamu. Shkelja e këmbës, momentin që unë kam shkelu në atë derë për mua, ajo është fitoria me madhe dhe zdua ta përsëris më këtë lojtema. Prit të tejt me vota, kur qesë. Deri ku më nëzorën, më nëzorën, do la jashtu, nuk kam pretenduar kur me marë fitoren ose me kalun finale. Po të kundërshtoj tuaj, unë e kisha kryvendimin tani ja. Përderisa unë ti aty brenda, ka njerëz që të mbështesin ty. E nëse të hen aty mëna dhe del nominim thos po duam na et, ka njerëz që të votojnë harxhuar për ty. E pse tani s'don ti me dal vetë me kohë, para se mu harxhu njerëz, po mi lën mu harxhu që me të nxjerr jashtë. Kjo që po thua ti. Po, mas pore aty duhet me di që nuk jeto hi me ongër çel e para punës. Shpjegoj sa do të thonë me im ongër çel. Jo, sjenja s'ka që ta përfundojnë... E, kuptan, ti mas mire. Veç pak, se kur t'foli... Kini kulturën të lërë tjetër të shprejnë. E, o, nga veç pak. Nga pytja në pytje, a nashkallohet gjëja që duat të themë. Se kjo tjetër gjëja, gjëna tjetër gjëti. Ki probleme me... E pare punës, jo, nuk kam probleme farë, probleme mund kështi. Po jo, se që tu më ndëgjuesh. Po jo, se së po duhesh me ndëgjuesh. Jo, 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 absolut. Në një program televizijë nuk hyrë në qyllë me hangër diçka. E para, këtu shprej gabim totalisht. Heq, absolut, së po du me ndëgjuesh. E dyta, për tash një gjotë është pozitë, gjotë është blokoj veshët. Absolut, së po du me ndëgjuesh. E së po du me ndëgjuesh. Nasa po mujmë po thojmë për minëzër diçka Klevisit, ti apet kapësh me neve. E para, po kapën i ju me I kena kryti skotimet me ty. Jesi analiste këtu?
Nxerrim diçka prej këtij. Po kur jam si analiste, mos u meni me analistën, po merruni me të ftuarin. Ju po merrni gjatë gjithë kohës, si sa më tjetër, Albionën me mua. Dani po merrni me mua. Ferrari shqiptar. Unë kam thënë sa jemi për zanketë, fjalë kemi atë se le më dhon mënimin për së cilën. Shumë mirë, atë pritem, pritem përgjigjen. Pritem përgjigjen, dhon përgjigjen e ja. Pritem përgjigjen në një sekond. Kemi një Albion atë shpjegoj. E pse një muaj nuk po rreni e me dol, tani po pi maltretoni njerëz. Po pra priteni përgjigje. Po na jeni thonë që gjumle. Po priteni përgjigje. Po të mos po priteni përgjigje. Po vesh nuk u mosh tash me ty, ky këtu boi pyetje. Kjo si Ferrari olla, la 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 kurs po na. Ja Ferrari Albiona. Ferrari shqiptar. Ferrari shqiptar vallaj. Unë e thash aty nuk jihet me ëngër çël e pikapore punës, edhe nuk jihet me shiu, se aty është luftë. Okej, me çto fjalë kanë, domethënë që aty jetu hi për një çmim. Jetu hi për një çmim. Na është ka desh me mor autografa me nejt me ta. Unë nuk e di pse hihet aty. Po fosna qëllim kja. Nuk e di. Ti njeri e ka ëndër diçka, po nuk e kupton. Në momentin që ti nuk e kupton. Vesh pa, a jetu fol me mua? Po pa me ty hiç. Kam mamën, nëse do më drejtu. Drejto më. Ti do të drejtohem ty. Jo, mua s'pa bën me dorë drejto më. Jo, ti nuk do drejtove ti me emër, nuk po drejtove më asun ty me emër. Momentin kur dikush e ka ëndër. Po ti s'po flas, flas, ok jemi me fol. Po ti s'më me të lë me fol nëse s'm drejtohesh mua në emër. Po ne kam emër, do jam dikush. Kush je ti? Po më nia shumë mirë, nuk kam nevojë për prezencë. Analisti puna ime. S'kam nevojë të prezantu ty kur ti ti bëhet më shumë personale. Është në rregull me thirr tjetrin emën që më dit kush është me kanë një të fol. Unë po i them i nderuar. Qoftë kujtohet emri e thirr si pas nderuar, non stop u gjithë vetëm nderuar. Sa po do të thirr emën, po gaboje po ka zemër. Bravo, at Konga, kush ti je? At Kong, mu jo, s'm i nderuar. Mu jo. I nderuar, unë emrin për shkakun nuk ta mbaj mend, vetëm i nderuar gjatë gjithë kohës. I nderuar, çdo kujt nga ju i them, edhe pse ja di emrin i nderuar. Do të thotë të jap një personalitet, po të jap personin i nderuar. Në momentin që unë them, atëre, kur dikush e ka ëndër diçka, nuk intereson çmimi i asaj diçkaje, po intereson shkelja këmbës në atë vend. Po shish me çfarë bëhet atë ashtu së fshat. Po se po ishte po hend start. Po hend start. Kurdo. Me hinjeri aty 3 muaj ose sa zgjat sezona, veç me shiu, pa e pas synimin me fitu, edhe kjo më duket apo. Fiksoni çot cenin të dosh me. Po presin 8 çka publika, çe. Për ashtu, po mendoj për ashtu i shkon më mirë. Kur të kryet Ismajomi me thirr Valonin, a kish pas mundësi vesh me ime shkelë apo kurrë gjë tjetër? Ose për Super Klevisit që tha. Ja, nuk është me ime shkelë, është me çim finalen që thave. S'monesh aty me ime. Po ke ime shkelë. Sa muaj ke ndaj, mfal? 3 muaj. 3 muaj e hinë vesh për çaf, domethënë pritet ti dorë. 108 ditë nuk ka 3 muaj, po gati 4. Po hajt llogaritë 3 muaj. Mos është kjo po hinë me shiu e po presti. Me ime, dikush është me shiu, dikush është me fitu. Sekond. Po nëse hen me shiu, po veç me çellimin me shiu më ndaj gjithë ato aty brenda. Edhe kiça ka i ka me shiu, po do të me i, pse do të me i me shiu. Edhe kiça ka von ku mi me shiu, po dha ajo ka bëu eskalim me ças ka bëu, edhe kës ka najt veç tu ëngër çel, po ka fol edhe kë. Na si tham çë me najt. Ma mirë vëlla, ma mirë është mos mjazon vani dikujt që e meriton. Fiks. Ma mirë është mos janë zën vani dikujt që e meriton. Gjithmonë sepse ka banor që kanë zën vani se mëritani nxerë. Çfarë ka kësaj ëngër çel, kë ka dol para aktina. S'ka lidhë me lënë si mos si të doj si të që e gëzuar që ato të mbomboloj. Publiku varet edhe se si e vlerëson ato kokun ti e pa. Që kjo ke fjalëron. Le ta bëj. Publiku varet edhe si të shikon javën kur ti je me probleme për shkakun nominim. E kupton, është publiku që e vendos atë. Ky nuk ka qenë shumë aktiv, e ka nxjerr publiku jashtë. Se ta thash, tre muaj kanë ai drejt kapunit. Mos e thjesht logjika. Se a pse se interesu dyqysh më aktivizu pak bilet tash ofër finalës? Se jam interesu, do të thënë unë kam hyrë veç me shiu këtë eksperiencë, eksperienca ime e parë në It's My Home. Dhe kaq, ka dikush, panel tipet nuk janë të njëjtë, se ka dikush që hyn me qëllim përfitore. Unë për shembull kam hyrë me shiu atë program. E ke shiu hallat të kofë. Unë të përgëzoj për zgjedhjen që i bëu çepeve të batanieve se për një mapë të moj kanë plot. Faleminderit shumë. A përshes se... Kënë zetë, po të freskoj ka kjo ku ka qebe për virës... Përshes se nuk levis shumë kërje me qebe, se nuk më rritë. E kuptoj, nuk ka rëgjën energji... Valen, ama ku ka kështu me klim... I ka pështu tri herë nominimit që u konë si në fënd, një herë me Emilianën, dy herë me Enën, u konë shumë herë në prak dollës. Shumë e ka shty Klevisi. Unë kam menduar se shumë më errët mund me dollë se diçka, po e ka shty shumë. Vetëm për pak ndoshta finalin. Dhe ka pas fat sepse ka pas nominime të dobta. Ndoshta për atë. Nëse je nominim të fortë, del me të parën, nëse je nominim me kandidat më dobët, mund të më pështu shpesh,
Po s'do më thonë që i lojtari fort. Amo e ka pas një gabim shumë të madh sa që sa herë ku nominimi, pështeke nominimet, rreke aktiv, kur kryke nominimi tani o pasivizoj ke, apo kupten? O duf me mujt qatë konstant, apo kupten qysh? Konstant. Me konë gjithë që aktiv, apo kupten? Me konë gjithë dit aktiv, me full gjithë dit, me po gjithë dit. Kam qenë konstant, i vetëmi... Aty edhe me dorë shumë nësh me konë qëto dit aktiv, se ko ka njëherë njëri që e njën vetën pak ma aktiv, ka njëherë njën vetën ma lotë, është okej, okay, amo unë me nëjë që... Shumë po 3000. Unë me nëjë që fjallë që i kumni prej Klevisit, e kohën që u ko nominim si kumni asniherë, se unë se kumni Klevisin asniherë, për shambull të thonë që ko me dalë nominim me dikon, po ku... Me konë u konë nominim, i thëkë e komet për cilë të jashtë. E tashtë me Albiosin ka thonë që komet dalon, e kam po në ashtë edhe njës që edhe kynë ashtë se ka një shumë vete në gati për me vazhdu, edhe normal, kur thamë në vetë që du me shiju këtë eksperiencë, pse duhet me më votu mu dikësh. Edhe mu që kjo më doket shumë e pa drejt me njës jashtë nga për cilën. Nëse unë hi për një eksperiencë, okej, okay, deri sa dalë nominim, moj me thonë, një më hi me shiju, po kur dalë nominim, pse duna me thonë, me shiju edhe me votu njerëz, se kërkush nuk e gjon porën lloç ose në tokë, këtë munohen për atë pore, është një simpatizues ose. Po, dhe që gjojnë në lloç në tokë, kjo si ka udhën e kuj. E jam ja për shembull, për marr veten shembull, për marr shembull kërkon. Gjet porën në herë? Po. Po, gjojmë lloç. Edhe pse duhet ajo me dhon porën që fiton vetëm me mundin e vet, nëse un tham që du me dal vet ose nuk um jet marrak edhe nëse se fitoj. Një thirrje publikut, më sajti më ngërçyl, më sajti si të dojt, si të tezja, se valuni, mundet më mojt, se ko problem. Po na dojna lejtore, vlo. Lejtore, lejtore. Qa ta se të vendu, së të jo shumë kesh. Foli pipza, respekt. Qa po sef edhe prej Klevisit, pasi që u konë mrena, së tashti, e së tash ka dalë, me më tregu pak për Vlorën. Po godet. Apo jep di shka Vlora. A ki jep ti ma shumë, a ka jep Vlora? Ose, si njejt janë konë, që është të është? Se mu Vlora, po ma qënë pasi, ne ishë banorës... Njejt. Ti cë ma jo mishin. Të kuj? Qejt. Banorës që u konë. Ne imi të vetë... Së edeska. Ne imi të vetë një dy banorë që e kena këshu vaj, aty mrena në shpi. Edhe ja klut, nëse shumë... Imi të vetë një banorë, unë dhe Vlora, që e kena posë vaj. Në shpitë, më thënë e kena pas... Rafsh, rafsh. Për toke. Po. Ja rafsh që ka posë edhe Rinisa. Ama... Po veç ke dollë para meje. Këtë qëta kërshitë. Ke dollë para meje, shumë keqë. Unë jem dollë vetë. Ti si ke përbalu presionin, tu. Rinisa se ka posë rafsh se e keni mu te. Në debate ma shumë një gristi me Rinisa. E keni mu dhe se ke lanë... Po. Po si dojnë anë, mas dy ove ka dojnë. Po edhe ajo vetë ka pasë. Si ka mungua jo kjesa adurimit me komrena. Cile banorët ka bo presion mas shumë ti në shpi? S'kam pat presion në mërë bënorë, një e kam pat prej... Ke pas tash debatin në master këti kur ke që t'jau, javën e kalume më pëjbjen. Me kenin? Presionin? Që je darë prej vetës? Jo, presion debat. Ka qenë, debata, ato s'mon të shumë debat. Debat, ato s'mon të presion jo. Me ato në zonit, debat me... Me gjujt debat, debat zhur. Debat me ton të lartë, ka qenë, po presion jash gjatë jetër. Me bo debat me ton të lartë gjatë jetër. Ok, pak ma koncizën përgjigje të lutëm. Kusht ka bo presion mas shumë ti, ose piku e një mas shumë ti tensionu? Pjesë kujtë. Presion kam bo gjithë, po unë si hapë presionet. Po ti u bashkë nervoz më burë, herë me Klevis Qelë. Po tani mu bo nervoz është gjatë tjetër. Po kusht ka bo nervoz mas shumë ti? Po e më thoni nervoz të ashtë i apo presion? Presion është nervoz është gjatë tjetër. Presion është bo në nervoz, më se bo presion, apë ti. Apë ti, me nervoza është presioni, aj me nervoz të kunë, ty të bon presion. Për deri sa ti t'ja këtej, shusha ki këtu javën e kalume. Me atë tonë të lartë, që është mujë me thonë, me tonë të lartë që ja ke këtu të ajo është presion, ajo është nervoz. Po ka qenë Klevis Qela, Eno... Eno? Po, që kena bo debat me Keni... Edhe Keni. Fatmi në edhe fillim kur ka qenë Suada, me ta persona. Do me thonë një me pretendentat i kapë, mas shumë ti të kanë bo nervoz pretendentat përfitus. Këta shkaj përmena ti janë këtë pretendentat përfitus. Ma herë që thove... që u konë nëminim me ata tjetë, Emiliana në Mektaun, është të vërtit që janë konë lejtor më dëpë. Po. Kur kam rejnë të Albiusi, e kum di që kom e hupë, se Albiusi u konë njëherë të njëherë të njëherë. Qështë bëjë këtë ditë, për më folni që shtu, kum di që kom hupë. E kum di që kë kom ero, kom ero, se Albiusi u konë njëherë të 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 njëherë të
ka pas eksperienca, hala ko publik qysh pe sezonin sport. Ata do të thonë tash sipas te Samed, ata që kanë eksperienca do të më fitu. Keni ose Albiosi aty po del kanë fitues. Albiosi ka dorë më i vetut se D që janë konë. Skolidi, po ti po thua ka pas eksperiencë. Asun e kon jetën tamë eksperiencë, kum pas po kum rrin finale para dove që janë kon botën televizive. Edhe kjo ka pas. Ai u aktivizuar më të madha popullor po mesazhet që kanë ardhur. S'pa ku vend në dytë me pas zonë ka zonë tretin atë katërtin, ço? Katërtin. Katërtin. Që sukon real. Sukon real, po s'kan ardhur mesazhet, tash kam vës. Ama mos thuj sa më të di thuj komenu. Se më thonë di është shumë. Jo, ja, ma ka marr mendja mua që del. E vë ditë, se ka përcjellat ta më dopt edhe kë nuk u tipo thuaj aktivizuar super Albiosi. Ti po thuaj që ka pas Albiosi më shumë experience media po flet, që është person publik. Po, kjo këtë rast po. Po, ja, do të jem person publik. Aman, që si formati i Albiosi u kanë ardhur. Po, në televizion e kjo ka marrë. Edhe unë jam person publik. Qytet vite me gazetarit. Leves, në qitë format, u konë njëherë të invent trejt Albiosi. Dhe me thonë, dilojnë më mirë se ti në kitë rast. Ta është dilojnë, apo është personaj publik më shumë se unë? Ndaje tani. A din lojnë, apo është personaj publik më shumë se unë? Po dhe, personaj publik më shumë se ti. O, Samet, shkollë në shumë personaj publik, Samet. Dhe dilojnë edhe... A shë se bin vetë ngropë me pyte që banë? Se dhe Devi po thoi që... Në poletë... Ti the, Albiosi është personaj publik. Po do me na thonë neve që kina gabu që kina ullë në këtë katë që zdin kë? Veç të sfegaj, mëla veç të sfegaj. Unë veç pritem atë që po fole, ej. Albiosi u konë edhe njëherë në sezon por të invent trejnë. Dhe me thonë e dilojin kur mu aktivizu, qësh mu aktivizu. Ta është mu ma ka marrë menja që kime hup dhe Albiosit se ti nuk je aktivizu bile gjatë kohës dhe nominimit. Eliminit. Po dhe ma ka marrë, e kumë ditë. Po thot që Albiosi është një publik dhe unë s'jam. Ka provoj. Po. Unë e mendoj se çdo sezon që ndrohen lojtarët, ndron edhe loja. Normal që ndron. Nuk ka më kon strategjia e Ismail Homnishit kur u kon Albiosi. Pse s'ka më kon? Se s'ka më kon lojtar. Nuk ka as këtë tjetër atmosferë, tjetër natyrë, tjetër. Ka ndron sistemi aty. Ka ndron loja Samet. Nuk do të më thon tash se ka provoj. Provoj e mui TikTok kë Albiosi. Se ka gjet kohën e dopt, e ka gjet kohën e but. Se s'ka aktivizuar. Ka gjet kohën më but. Edhe në për Big Brother ki fitues që kanë fituar përpara Big Brother-a se kanë zonas vend në 2-3 jo. Për post asaj, më fal, Albiosi ka hyrë i informuar mirë në atë shtëpi, se ka hyrë në ditën e 17. Informuar pikoj. Po, në It's My Home tani. Kleja, më fal, Kleja. Ka hyrë në ditën e 17. Je ka dukë shumë bukur. Faleminderit. Po bëj gol. E di që bën ai gare, prandaj them faleminderit. Ka hyrë i mirë informuar, ka studiuar lojtarët dhe prandaj është aty ku është. Allahlikov det që ka studiuar. Se ka hyrë në ditën e 70, nuk ka hyrë ditën e parë. Sonja si pe fillimit Samet. Ky kishte 70 ditë brenda, ndërsa Albiosi hyri në ditën e 70. Nuk do të më thonë ajë. Jo, është. Samet është shumë keq. E no, a do të bëhet me publik? Jo, do të thonë shumë kjo lloj gjëje. Emiliano do të dyherë me votat publikit. Si? Po. Emiliano dhe Ana, dole dy herë me votat. Po Emiliano kishte 2 muaj jashtë, mos harro këtë gjë. Kishte po e pshes, do të thonë kuha më e shkurt, më e gjatë. Po nuk u aktivizu Emiliano pra, ndërsa Albiosi përpos që ishte drejt pra Albiosin, po ka të drejtë edhe ky kur thotë kur ata dhe kanë ditë lojën edhe kanë ditë ekipën edhe si do të thonë kur zhotja që sot. Po, unë mendoj se ai dy herë ti kish atë. Jo. Ti? Po ne kom. Djepja çatu se forët dyrave për kallëzën kështë. Po s'kallëzoha forët ka shtë full për përve. Pa ajtë se për më vje keqë me talonë forën pa por epe dyrave. A dhe pëse ma bën valoni qashtu? Qështu ma bën valoni si apale i Samet? Ej, vishë qashtu. Me hëtë këmë. Soher, bravo, bravo. Okej, ma shpeshë si forët njërave dyrave se më lidhë porë. A ka dikush për fund porën në klian? Valon, kisha edhe unë një pyetje për Çapën. Qa do kishe ndryshuar të gvetja? Ndoshta eskalimet. Që nuk dalë shpesh, por edhe nëse... Jo. Ka mrena diçka këtu. Eskalime që edhe pse si kam bëtë shpeshta, po kur i bëja më i bëjt ndaja. Këtë do kisha ndryshu të vetja. Edhe pak më shumë i gjallë. Këtu ka qenë pika jote më e fortë eskalimi. Pse duhet të ndryshosh ti këtë lojë? Do kisha ndryshuar diçka tjetër në lojë? Duhet të kisha pas... Se eskalimi duhet në lojë? Pak më të butë, jo aq tashpër. Okej. Që shpo menon eskalimi duhet në lojë? Po duhet në lojë, debati duhet në lojë. Nuk mendoj që duhet patja, po debati dhe eskalimi janë dysa në të ndryshme. Me bo debat në rregull është, apo jo me eskalu që është po tutje. Jo, në atë eskalimin e rëndë ekstrem. Tash debati dhe eskalimi janë dysa në të ndryshme. Ky ku eskalon, te eskalon te vetëm me debat. Çu shë vlerëson? Se kanë dallim.
këto dyja. E kuptojmë që ka ndalim, po duhet më qenë... Ky eskalojke. Po. Nuk debatojke, po eskalojke. Delke për vetës. E na lypim debat, e nuk lypim me eskalu. Jonë dy gjona. Këtë një debat të rënd, me vokal shumë të lartë, ku quhet e kalon të në eskalim. Dhe jo, eskalimi ka dy loj eskalimes, ka eskalim sherri dhe eskalim në debat. Okay. Janë dy loje. Pse bëhet eskalimi në debat? Pse? Din me spiku, a kujton që e mund kundërshtarin pse ngrit zonin? Po, vjetaj me i friksuna, pse? Valon, ku mund dhe me bëhet debat që, kur dikush e ngrit zonin, normalisht që edhe duhet me ngrit zonin. Atere po bëhet garë për zonë, ku shpi gjun zonin ma lërë? Qashtu është, une, aje nuk për të gjënë mu. Kur më foli qet. Po pse po mendon se çfarë ngrit zonin dëgjon më shumë? Dhe un zonin. Nuk do të më thon ç'n dëgjon më shumë nëse ngrit zonin, po nëse dikush drejtohet ty me atonin e lart, tani besoj se edhe teatri automatikisht vjen me reagu pak më ndryshe, se nuk është. A të duket e drejtë kur dikush flet qet, bukur, pas dhe pa gabime dhe me ta ngrit zonin? Jo, s'u duket e drejtë, por çato po thon më dawn që edhe kë nëse ka ngrit zonin ai herë, është e drejtë edhe këtina se aty ka një herë më malojë se është nëse je shumë i qet ose nuk e rrit pak tonin e zonit, më një herë më nojnë që s'po din me fol ose s'po kisha me fol, s'po guxan me fol edhe Okay. Me sa di unë, ngritja e zërit është vetë mbrojtja, është këthim përgjigje të personit ja, që të ta ngritë zërit. Presion ngritja e zërit. Presion është, ma tepe zgjedhje mjetëve të ndryshme, për shkak mungesës mjetëve... Argumentuse. Argumentuse gjatë komunikimit, që kjo është nështë ma tepe. Mire, kom një pytje për fund për të gjithë, edhe për ty, po edhe për gjithë që kini qeni ishë banuar, në fakt kini qeni urdo. Një pytje tani për Klevisin. Po. Okay. So, ju ka një mu përvoja ju jetësore, më para se me hinë It's My Home, për me bo dishka në It's My Home. Dhe me thonë, këta e shak i bo njerë, shkollimi, edukata familjare, shëshnia, shëtitjet në për ku do që keni qenë. Këta e përvoja akumulume, para se me hinë It's My Home, so ka mujtë me gjithë vanë, apo ka qenë i botë këtë si shëndryshe. Ndryshe, a keni të kjartë pytjen ajo? Unë e keni të kjartë. Kështë apo asë qef pytën me marë ka i përgjigje? Mu për shembull më kanë ndihmu shumë gjëra nëse kam arrit për shembull të njoh persona që e kam me të futur ose si ta them karaktere të ndryshme që si kisha njohur se jashtë mund t'i njohësh për shembull për një herë dy kurse aty është tjetër gjë se i njeh më shumë. Nuk i ka ik. Nuk kjo gjë ka shkëpyr. Je kam përgjigje shkrivjes të kundërtën. Je kam përgjigje që përvoja It's My Home-it kam su shka kime bo njetën e përdishme. Unë përthëm jeta përdishme sa tu përvoja jetës përdishme përpashme sa të kam dimu me në përvojnë e It's My Home-it. Se ta shqitu më përgjigje përthu, kjo më kanë imu me kuptu botë ndryshe. Unë përthëm aja botë ndryshe sa të kanë imu me kuptu It's My Home-it. A jemi të kjartë? Po. Okej, që të përgjigje du? Më kanë imu me qenë më qartë. Rejna në shpi, me ditë si mu thjel, njerës, për të sen, më ndimu. Oke, Klia? Atërë, mua bota jashtë, me botën e It's My Home-it, nuk më kanë ndimuar shumë, sepse unë në botën jashtë kam pasur një impact tjetër tek njerëzit, dhe në botën e It's My Home-it, mora një impact tjetër akoma më të mirë, do të thotë që e mora më privilegjë. Se unë shof edhe lëvizjet e tanishme, më përpara unë nuk i kam pasur ato që kam marr nga benefitet që i kam marr nga It's My Home. Unë shof edhe njerëzit dikur, unë u fusja live diku, i mersha 9000 mesazhe negative, tashi mund t'i marr vetëm 10. Do të thotë që më ka marr impakti për mirë It's My Home nga jeta jashtë. Ka humbur e kuptuar njerëz pse je ti kjo që je. Po. Kjo është, domethënë impaktin e ka marr më shumë nga It's My Home se sa jeta jashtë. Do të thotë që më demonstru diçka në jetën tonë të përditshme. Po të që një njëri në kafesh, një njëri në shkollë, dy njerëz në punë, këtu i një mënë sepse përmes publiku të shojnë ma tepër dhe të kuptojnë ma dhe të kuptojnë botë. Impakti që merë jashtë, që ka marë jashtë, njerëzit nuk e kanë kuptuar shumë mirë Klean. Pa. E kanë kuptuar një individ që është ndryshe nga tjerët, po që nuk kanë ditë asnjë lloj gjëje. Me hyrjen time në It's My Home, dhe do dalë edhe tek i nderuari, pastaj që ta kuptoj këtë që po them. Ka emën kë? Qiko, unë jam pak skizofren nga të rudë, nuk mbaj mëndë mirë emra, dhe unë prandaj që do kujtë i them i nderuar. Më falte, më falë shumë, po nuk është e kam vetë në të rudë, që nuk është e pari fiksoj emra, të fiksoj vetë... Kjo është Dani. Dani, okej, Dani.
që ta kuptoj edhe Dani. Do më thënë, impaktin që kanë marrë njerëzit nga jashtë ka qenë shumë i dobët, sepse mund të më kenë parë shumë pak. Kur janë futur brënda, kanë parë një klea tjetër, dhe e shmushur të ruri, e shë akumuluar të ruri që, oh, kjo qenë ka qikë më ndryshe. Do të thotë bota jashtëme nuk të kanë ndiku në botën absolut, e smajhomet, absolut, ja, absolut. Po shkejt një përbojare. Vetëm thjesht smajhomi më kanë ndikuar në jetën jashtë. Ato po kuptojmë, se cilit janë ndryshën, po më intereson sa më me të përboja jashtëme, me të shti, me botë diçka ma tepër në këtë botën e mërëndshme këtu në Ismail. Jashtë për shembull nuk jam kon shumë socializuar me njerëz, mbrana më kanë mësuar shumë, mos socializu edhe me një karaktere të ndryshme. Çka u kon sani më mat diçka. Do të thonë edhe ti po më japni përgjigje të kundër që po më jap me kuptuar që më shumë të kanë mësuar Ismail mi se sa jeta përditshme. Po. Valon unë mendoj se na jashtë është e vërtetë që është pak më ndryshe se kur je izoluar mbrana, po prej jashtë e kena kejt, jena lind, jena rrit, edhe jena zhvillu, edhe kejt e dina që duhet me pas një edukat, edhe mendoj që nëse je i edukum që shduhet jashtë, që atë edukat kime bort edhe brenda, se jashtë është që s'na bjen me nejt nashta me shumë njerës karakteret ndryshme që si njohëm, po mrena ekipa tjetër me nejt me ato karaktere, po nëse e ki edukatën edhe je i edukum që shduhet jashtë, duhet me pas atë edukat edhe brenda. Se qajo është nëse din me përcjellat edukatën tënde, se është okej okay me pas debate e sene, po mos me eskalu ose mos me ofendu tjetër, mos me paragjiku aty ku s'na takon as njove. Kuptova, Dan, ti si konë që di që... Unë mos besoj që më takon me folë. Po. Kështu që vazhdoj me krejshë. Krejshë? No, shesha varën tashti, muj me thonë se kam qenë krejt një kreshnik tjetër, po menoj se me punë, me sene, prej se ina një cmaj homë, më ka ndryshu jeta, më i me thonë. Kom taku shumë njërës të mirë, kom taku shumë njërës të këshi. Dhe i më i me thonë se më ka ndalë edhe njërës të mirë, kanë shpërthy edhe armist, edhe atër edhe ma mirë i kom njoftë armist. O shtë rritë botë, o shtë gjenu. O rritë edhe shëshnia, jënë rritë dasha mirë që shëtash edhe ma i edhe armist. Kështu që unë e nina krenar, që jam sot këtu, edhe që jam koni cmaj homëni, edhe me plët dëshirë i shakon apet, banor, në i cma i hom katëshin, po mas mirë i pjallim kohës, nuk po e zbulojmë këtë sen, po. Se mund që muj më konë, po nuk di shka mund më ndodhë. Kështu që faleminderit edhe... E presim do të në pesu e shkurt, kur po fillon i cma i hom katër, edhe shojmë se kushin banor. Këtë merit e ki ti. Mas me ekip, që, gjithë mund me ekip. Me ekip, normal, se kur përmenë është ti normal që edhe ekipa është... Kuptohet, falim derit. Në ndirë kopshë. Inderum? Për shëndajti, valim im noma. Për mu, o konë mirë që ko mëjtë prej oshtit me qitë sene pozitive të mijat edhe mrena, kështët mi shpaluz, po ma shumë ka një mu pjesat që më konë mrena për jashtë, o konë si me kry një farë loj ushtrija se më pjekë si person, apo kuptën, se realisht intriga atë sene që ndodhin mrena, shpin ndodhin edhe një trole, ti e shna... Ti esh na, ose i njërujna në realitet, ose si kuptojmë, vërtet. A mu mrena kuptojmë. Edhe që e më ka një mu, dhe me thonë, për në tardë më ndash që me ditë këna mi besu, kënë me doshë, kënë me këshyrë, kënë ashtetë, kënë kështë më ka një mu shumë që ke eksperiencë që më ka mrena. A pe apo si të eksperiencë mrena, së kësha më të mi fullë këtë sene se në kësha di që shështë. Njëjtën në eksperiencë ka paka shumë edhe Samedi. Njerëzve që ka besu jashtë mrena i ka ndalë ndryshe. Po, edhe adhurimi që shta ma i kum zbulu dhe njerëzve dhe sene, bëti, që që shku menu atë mrena i kum zbulu, bëti, më i me thonë ftyrat e vërtetat që aty një apë kuptan. Dhe njerëzve që i kum besu shumë ta edhe që kum... Pa, të ka një mu përvoja jeta jote për parme me kalzu të shka tjetër. Jo, jeta jote që ki pas për para, këtë që e përvoj për para, atë ka një mund që me kriju të shka trej ose të mirë në It's My Home. Jo, në It's My Home veç që mësu qysh me zbulu njerëzit, me zbulu njerën apë kuptën. Jo, shakë e mësu të në It's My Home. Po prapë, të më thonë, është shumë fështirë mjë përgjithë kësaj, me kas të bona këtë pytje, sepse shumica e shojë ndryshimin mas It's My Home-et. Valon, veç kush rranë se na ndryshime për It's My Home-it këna pas krejt. Kur hinë It's My Home edhe del jashtë. Po unë për qatoj vlerësoj i Klevisin se maharët se kum njofë para se me hinë It's My Home, po kjo ka thonë që është vetvetja dhe u konë vetvetja, edhe nëse kjo konë vetvetja në It's My Home, do me thonë që ka posë që të edukat që cilje dhe jashtë. Edhe ka arrit, edhe pse s'ka fitu të shmimin, ka arrit me cilë një pozitivitet e njerës, se ka arrit me kalzu që është i edukum që shdojtë. Po. E ko vjen Albiona ma shpesh mre? Albiona vjen, sa arë që na atrasim, na dojmë e bo bazën e supraanalistave
për juve, sepse dojmë e kryu supernalistat mirë. Antigona është në... Kjo, më falë, Antigona. Ska lidhje. është në fazën e dytë, do më thonë e ka ka përcysu. Kjo është supernaliste për momentin, diesel analiste. Shtu që ka i hevje për forcim. Po besoj që do të kemi të regull. Miq. Ka që ke përsunte? Mos harroni të shtunën, do të kemi një ballafaqim të superanalistave me finalisten e dytë të It's My Home 3 me Lolën. Natën e mirë.